Këta student po e plotësojnë pjetorin e parë për të marrë pjesë në ditën e hapur për trajnim të pilotëve të rinj. Studentët që kishin ardhur për të parë këtë trajnim për pilotët thanë se për ta kjo ishte një provojë e mirë, por edhe diçka e re. Stasha Mitrevska është një prej shumë studentëve që kishin ardhur për të aplikuar në këtë qendër për trajnim të pilotëve. Po, dua të fluturoj me helikopter. Aplikova për këtë profesion sepse nuk dua që profesioni im të jetë monoton. Dua diçka më ndryshe dhe për arsye vendosa të aplikoj për pilote. Kurse Migjen Sadiku, i cili është student i shkallës së parë në kursin e pilotimit, thotë se ky kurs është një mundësi shumë e mirë për ata studentë që duan të bëhen pilot. Pjesa e kadetëve që pranohen në shkollim fillojnë me fazën e parë, që zgjat 6 muaj dhe pastaj edhe 2 faza tjera njëjtë nga 6 muaj. Do të thonë 18 muaj ko zgjat që pilot. Është një mundësi shumë e mirë që të paraqiten dhe ta shfrytëzojnë këtë shans, se nuk është një shans që jepet kaq dhe që arrihet kaq lehtë. Do të thonë e kanë shans të vetëm dhe të përpiqen që arrijnë qëllimit nëse e kanë dëshirë. Kapiteni dhe instruktori Borçe Manev u shpreh se këtë herë për këtë prezantim ka pasur interesim më të madh krahasuar me vite tjera. Duhet ta pranoj që ne kemi bërë edhe më herët prezantime të këtilla, si dhe takime me qytetarët dhe në fakultete, dhe duhet të theksoj se për këtë prezantim ka pasur interesim masiv. Deri në fund presim që të aplikojnë mbi 300 kandidat. Konkursi për aplikim vetë se ka filluar dhe do të zgjas deri më 3 mars. Të interesuari do të mund të aplikojnë në Ministrinë e Punëve të Brendshme, kurse kandidatët duhet të kenë të kryer arsimin e lartë, si dhe të jenë njohës të mirë të gjuhës angleze. Në 6 muajt e parë, pilotët e rinj do të ushtrohen me avion të tipi Slim, kurse në 2 fazat e fundit në kohë zgjate prej 6 muajve do të trajnohen me helikopterin e tipit Bell 206. Pas përfundimit të këtyre fazave, kandidatët do të emërohen pilot helikopteri.